far as soft law hardening is concerned, I think the EU acquis, as we all know, the European Union, and in that sense, gives voted in one or the other fields, but it's obviously the basis of the soft power that the EU hopes to. Finally, as far as the strict and fair type of approach is concerned beforehand. We'll just have to wait and see, perhaps independent institutions, international organizations, the progress in this field in their own countries as to solidify their own positions. What does this mean? This is a reason for concern. It's a concern both for the EU, where the political willingness edhe përkundër progresit dhe intensifikimit të marrëdhënieve të vendeve të BE-s, të Brukselit me Ballkanin Perëndimor dhe Evropën Juglindore, kemi disa zhvillime shumë interesante, të cilat janë një farmasja dhe shqetësuese. E para është që kërkesa për standarde më të larta, kërkesa për rend dhe liç janë rritur, janë sforcuar shumë nga vendet e BE-s dhe institucionet e BE për Ballkanin Perëndimor dhe Evropën Juglindore. Në anën tjetër, institucionet tona, shoqëritë tona në Ballkan dhe Evropën Juglindore mendojnë që këto arritje që po ndodhen në rajonet tona nuk po marrin vlerësimin e duhur nga vendet e BE-s. Dhe në farë forme kemi një lloj diskrepance, hendekur në rritje të interpretimit të arritjeve, të bërjes së reformave, të drejtave fundamentale dhe perceptimit mbi këto mes vendeve të BE-s, institucioneve të BE-s dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Evropës Juglindore. Problemi i dytë ka të bëjë me problemet brenda BE-s, vendeve të BE-s, sidomos me rendin dhe ligjin dhe drejtat fundamentale në shtetet anëtare të BE-s, e të cilat ka shkaktuar kaos dhe shqetësim brenda BE-s, e për të cilat ne në Ballkan dhe Evropën Juglindore pak po dim, pak po i kuptojmë, dhe kemi përshtypjen që në kuadër të institucioneve të BE-s kanë krijuar një politikë vetëmbrojtëse, kanë krijuar një rritje të standardeve kërkesa ndaj nesh në Ballkanin Perëndimor, sepse standardet e kërkuara për këto vende të cilat u integruan më herët në BE nuk pas kanë mjaftuar. Dhe është shumë e rëndësishme për ato vende të cilat dojnë të integrohen në BE të kuptojnë me saktësi se çka po ndodh brenda BE-s, kundrejt zhvillime politike në secilin vend, dhe se si me çfarë kërkesa të reja apo rigjide vendet anëtare të BE-s do të vinë ndaj Ballkanit Perëndimor. Where I think the main finding was already offered by Naim in his introductory remark, which is slow, weak progress, not of a nature that is probably solidified enough, so as to prevent an irreversible track forward. And this is very much the mantra which Mogherini and Hahn, of course, spin these days as they celebrated, the first anniversary of the 2018 enlargement process, which also is a bit of a strange occasion, of course, because it seems to suggest as if there was hardly anything beforehand. Of course, Juncker, when he assumed office in 2014, sent all the wrong signals, I think, by saying that there would not be any EU enlargement under his watch, under the mandate of the current Commission, a position which he then corrected mid-term, and which led to the adoption of the strategy in February of last year. To my mind, the perspective we have to look at is much longer, and indeed that taken from the moment that the aspiration of membership was really on the table in each of these countries, and then I think
you can qualify that process in the rule of law area, but I think more broadly as well, if you look at democracy standards, as a kind of Luxembourgish procession of echternach. I'm not sure if you've ever seen that. Kind of a dance where you take 3 steps forward and 2 steps back. Zyrtarisht që pas miratimit të protokollit për antarësim në NATO nga ana e Greqisë gjatë ditës së nesërme, do bëhet Maqedonia e Veriut. Sot është storia e suksesit e politikave të Bashkimit Evropian, jo vetëm në sundimin e së drejtës, po edhe të kohezionit shoqëror midis komuniteteve të ndryshme, mediave, organeve të sigurimit, marrëdhënie me fshinjtë dhe në përgjithësi të shoqërisë. Po jo më larg se dje, edhe pse ishim vend me status kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian që nga viti 2005, dhe me disa rekomandime, nga të cilat disa ishin të kurzuara, të tjerat ishin të pa kurzuara, me vizat e liberalizuara që nga viti 2009, si dhe me dialog të lartë paraqasës që nga viti 2011, ne ishim në një krizë thellë dhe të pashpresë për vendin. Besoj të gjithë e keni ndjekur. Po do bëj një retrospektiv shumë të shkurtër. Në vitin 2014, opozita nuk e njohi rezultatin e zgjedhjeve parakohshme parlamentare dhe filloi bojkotimin e parlamentit duke i rikthy mandatet që ndodhi për herë të parë në historinë tonë. U pasua me disa incidente të armatosura në Kumanov, në Kufi këtu me Kosovën, besoj edhe ju kujtohet, për të kulminuar me një marrëveshje të Shkupit të arritur me opozitën, e cila vijoi me themelimin e prokurorisë speciale nga arsyeja e mosbesimit të opozitës dhe të një pjesë të theksuar të shoqërisë ndaj organeve të sundimit të së drejtës Republikën e Maqedonisë, për të vijuar me dorëheqjen e kryeministrit, të disa ministrave, të drejtorëve të shërbimeve të sigurimit, 2 herë veshpërbërje të kuvendit dhe 2 herë rikthim të një kuvendi të veshpërbërë, dhe rrjedhimisht 2 herë anulim të zgjedhjeve parlamentare të thirrura me vetë faktin që është përbë parlamenti me votën e vet. Rikthim në negociata, falje masive nga presidenti që ne nuk e njohim jo legjitim, zoti Ivanov, të gjithë të dyshuarve nga ana e prokurorisë speciale. E bëra këtë retrospektiv për ta shpjeguar rolin e Bashkimit Evropian në vendosjen e demokracisë së mirëfillt, sundimit të së drejtës Republikën e Maqedonisë, me kyçjen e drejtë për drejtë të Brukselit në negociatat për përfundimin e krizës të thellë, për të vijuar me proces agresiv dhe shumë premtues reformues brenda Kuvendit Republikës Maqedonisë, si dhe të qeverisë me protokoll të ratifikuar për antarësim, të nënshkruar për antarësim të Maqedonisë në NATO, qysh dje, dhe shpresoj nesër të ratifikuar për herë të parë nga ana e Greqisë, për të vijuar më pastaj edhe me 28 vende tjera antare të NATO-s, por edhe me datë të kurzuar për fillim të negociatave në Bashkimin Evropian dhe uroj me kismet në qershor me datë të konfirmuar bashkë me Shqipërinë për të filluar negociatat për antarësim. Në pak fjalë, kjo ishte rezultati i efektivitetit të politikave të Bashkimit Evropian në kombinim edhe me ndihmesën e partnerëve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Evropën juglindore me një case study në Republikën e Maqedonisë. Bashkimi Evropian përbënte busullën e gjithë forcave progresive Republikën e Maqedonisë dhe fatmirësisht liderët me një qasje pozitive në shoqëritë tona po lëvizin në drejtimin e duhur. The EU, of course, itself is based on rule of law. One of the key achievements, indeed, of the European process, project is very much the entrenchment of that core value of rule of law and respect for human dignity, freedom, and democracy. As such, and previous speakers have alluded to that, over the last couple of years in particular, following the last rounds of enlargement, and some of the developments, political developments in some of our own member states, the realization that the European
the European Union needs tools and a toolbox and a continued dialogue, including with its own members, in order to maintain that standard of rule of law and protection, and not end up in a situation where there is backtracking and backsliding on these fundamental principles once candidates become members and join the club, and this is something that I think has there is some catch up that the European Union has to do, and the Commission has taken up that baton and is trying very much to move forward with that.